Arian Leka, vinë nga Shqipëria, kam lindur në vitin 1966 në Durrës, pra jam 46 vjeç, kam lindur në një qytet, në qytetin më të vjetër për nga historia, një qytet të përmendur në gjitha letrat e antikitetit, një qytet që kam mundur të mbijetoj kohës, të mos jetë pjesë e harrimit. Në këtë qytet kam kaluar fëminin dhe rinin time, në këtë qytet kam studuar muzikë, në këtë qytet kam mësuar të kuptoj pak më shumë nga jeta, sepse Durrësi është një qytet port, është një qytet kozmopolit, është një qytet ku kulturat ndërthuren dhe ku takimi me tjetrin është më i thjeshtë, më i pranishëm, më i hapur. Pastaj kam studiuar letërsi në Shqipëri fillimisht, kam bërë specializime të ndryshme, që nga Italia dhe deri në Hong Kong. Unë kam shkruar 15 libra artistik, mes cilve pjesa më e madhe janë poezi, kam shkruar 2 romane, kam shkruar 3 libra me tregime, pjesa tjetër është krimtari për fëmi, ri tregimi legjendave të vendit tim. Midis shumë bursave që ofrohen në Europë për shkrimtar, në shumë shtetet e Europës, ka qenë për apëlqimi im që të aplikoj për të ardhur në Vjenë, pikërisht për të mbaruar, për të përfunduar librin për cilin unë fola, librin i cili me titull aktual është Provok autori, pra një autor që provokon shoqërinë, një autor që provokon artin, por ky është titulli i momentit, mund të ketë një titull tjetër. Zgjodha Vjenën për dy arsye. E para është një arsye personale, kretë personale, sepse unë kam studuar muzikë, kam studuar, kam krye lice artistik dhe një nga pasionet e mira, mia, që nuk është ndruar në hobi, për vazhdon të jetë një pasion, është luaj flaut. Dhe unë jam formuar me muzikën që kryesisht është krijuar në Vjenë, kryesisht është luajtur në Vjenë, sigurisht me Mozart, sigurisht me pjesët e përshtatura për flaut, kur kanë qenë për violin nga Beethoven dhe kur kanë qenë për violin nga Strauss. Kjo përsa i përket dekorit të këti qyteti që mund të frymëzoj një njeri dhe mund të bëj të ndihet mirë, jo në këndvështrimin turistik, pra të vish si një turist në Vjenë, por të jetosh atmosferën e këti qyteti si një krijues. Arsyeja tjetër, që është një arsye mbi personale, pra që është një arsye që ka të bëjë me kulturën e vendit tim, është lidhjet e rëndësishme, të hershme dhe shumë, domethënëse, që kultura austriake ka lënë si gjurmë kulturën shqiptare. Në Shqipëri, në vendin prej nga unë vi, një lloj si në gjithë rajonin ku unë jetoj, pra në Ballkan, është një traditë mira vjeçare që lidhet me poezinë. Kjo traditë sot është pjesë e kulturës perëndimore europiane, ose asaj që ne themi kulturë europiane në përgjithësi, por që ka lindur në ato vise, ka lindur në ato pjesë të Ballkanit, ku dikur ka qenë Greqia e lashtë, Iliria e lashtë. Banojmë pikërisht në ato vende, pikërisht mbi ato rënoja, pikërisht mbi këtë kulturë. Nuk ka qenë gjithmonë i rëndësishëm fakti nëse kjo poezi ka qenë e shkruar, apo ka qenë poezi e improvizuar, apo e thënë. I rëndësishëm është bërë fakti që njerëzit gjatë gjithë jetës tyre kanë jetuar me poezin, gjatë gjithë jetës tyre poezia ka qenë pjesë e ritualit, ka qenë dhe pjesë e ceremonialit të jetës së shqiptarit, pra vendit të Shqipërisë dhe vendit prej unë nga vi. Kanë lindur fëmi dhe njerëzit kanë shkruar poezi për lindjen e fëmisë, kanë vdekur njerëz dhe njerëzit i kanë përcjell po me poezi. Janë martuar njerëz dhe janë krijuar këngë dasme. Është ndar dhëndri menuese në ditën e parë dhe dhëndri ka vajtur në luftë dhe për të janë krijuar balada. Janë vërejtur lule të bukura, janë vërejtur kafshë të bukura. Është vërejtur një natyrë e bukur.
dhe njeriu shqiptar I ka shprehur këto me poezi. Kjo në një mënyrë tregon vlerësimin ndaj fjalës së thënë në mënyrë poetike, pra jo fjalës së thënë në mënyrë zakonshme. Paul Valéria, me se mbaj mend, poeti francez Paul Valéria bën shumë mirë dallimin midis asaj që është fjalë poetike dhe asaj që është fjalë zakonshme. Dhe thotë që nëse unë nuk gaboj, ai shprehet që dallimi midis fjalës poetike dhe fjalës zakonshme është si dallimi midis vallëzimit dhe të ecurit. Kështu që besoj që njerëzit kanë ditur ta shfrytëzojnë këtë instrument. Unë banoj në Tiranë, por vazhdoj të jetoj në Durrës pavarësisht se çdo natë flen në Tiranë. Durrësi është qyteti im I lindjes, Durrësi është qyteti me det, pra që ka det, dhe jetë detare, pra ka peshkatar, ka anije që shkojnë e vinë, ka jetë detare, ka fjalor deti, por arsyet biografike besoj që shkojnë përkra arsyeve të tjera, që unë mendoj se janë metaforike. Deti ka ndënjur gjithmonë përballë qoftë vendit, qoftë njeriu që ka jetuar në këto vende. Deti ka ndënjur gjithmonë përballë si një pengesë shqiptarit, pra dhe mua, por dhe si një mundësi për të komunikuar me botën. Kështu që mendoj arsyeja metaforike ka qenë më e fortë se arsyeja biografike që ka kaq shumë det në krimtarin time. Po që prej vitit 2004 kemi filluar të organizojmë një festival poezie me emrin Poeteka, duke menduar që ka biblioteka, ka pinakoteka, ka dhe diskoteka për të rinjt, atëherë le të ketë një Poeteka, pra një vend për poezinë në këtë botë e cila gjithmonë e më shumë, po e rrudh hapsirat për poetin ashtu si që ne e mendojmë poetin. Deri tani janë kryer disa edicione ku rëndësi më të madhe I kemi dhënë komunikimit me fqinjet, komunikimit me ata që janë pranë nesh, por që janë më të panjohurit. Pas viteve 90 kur ndryshuan strukturat politike, vërtet ranë të gjithë muret ideologjik që ishin midis nesh. Por ndërkohë që muret ideologjik ranë, u ngritën disa muret të tjerë që janë muret gjuhësor, muret lingvistik, dhe ne jemi përpjekur përmes këtij festivali që të bëjmë sa më shumë për kapërcimin e këtyre mureve. Pjesa tjetër ka qenë promocion për urimi poezive të vendeve të ndryshme, duke pasur mundësinë t'i ofrojmë secilit poet të vetë prezantohet, duke bërë dhe të njohura kulturat të tjera, siç për shembull ka qenë rasti I poezisë holandeze, e cila ka qenë thuajse e panjohur në vendin tim.